Në Odesa sulmet vijuan edhe gjatë natës duke shkaktuar dëme në banesa banimi, por edhe publike. Nga sulmet ruse gjatë natës, u vranë të paktën 2 persona dhe ekipet e shpëtimit i kanë ardhur në ndihmë personave të prekur. Agjencia e lajmeve ukrainase raporton se autoritetet lokale flasin për një situatë kritike në zona të qytetit të Odesës dhe po punohet për të siguruar ndërtesat e prekura. Por një tjetër sulm me dron, goditje dhe Sinelnikin dhe mediat në Kiev njoftojnë për të plagosur, ndërkohë që ministri i mbrojtjes ruse deklaroi se mbrojtja ajrore rrëzoi 24 dron ukrainas gjatë natës, duke shkatëruar 11 drone në rajonin e Brianskit, 8 në Belgrod e 4 në Rostov, si dhe 1 në rajonin e Astrakanit. Ndërkohë mediat ndërkombëtare njoftojnë se një tjetër takim pritet të zhvillohet sot ndërmjet delegacionit të Ukrainës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë në Emiratet e Bashkuara Arabe, një format trepalësh i nisur qysh në muajin janar dhe ku priten rezultate, pasi delegacioni rus përbëhet nga një numër ushtarakësh, të cilët konsiderohen si më të prirur për dialog.